Unë gjithi sotën fillon duke treguar se si Jezusi prej Nazaretit shkoj e u vendos të të nxilin me banim në Kafarnaum, qytet bregdetar në krahinën e fisit të Zabulonit dhe të Neftalit. E plotësohet kështu ajo profeci që e dëgjuam në leximin e parë nga Isaia profet, që thot në kohën e kaluar Zoti e përbuzi tokën e Zabulonit dhe tokën e Neftalit, por në kohën e fundit do ta bëjë të lavdishme ullën për gjatë detit, për te Jordanit, Galilejnë pagane, populli që este në rësirë pa një dritë të madhe, për banorë që jetonin në krahinën e hijes së vdekjes, zbardhë dhe drita plot shkëlqim. Pikrisht këtë pjesë citon edhe Shën Mateus, si që dëgjuam sot në unëzillin e ti. Jezusi është drita plot shkëlqim, drita që zbardhë, për këto popuj që ishin popuj paganë. Jo vetëm për Izraelin, por për marë botën ka ardhë Jezusi. Këtë dëshiron të theksoj Jezusi duke filluar misionin e ti publik pikrish në një tokë të banuar prej pagansh. Pastaj unë zhiltari vazhdojnë të nga tregoj për mbajtjen e predikimit të Jezusit. E thot, kthehuni se mbretëria hyjit është në gjatë. Jezusi vetë është mbretëria hyjit. Vetëm në të bëhet plotësisht vullnesa e hyjit. Ai është person hyjnor, në trupin e atë shpirt bëhet plotësisht vullnesa hyjnore. E prandaj është ngjat Jezusi, prandaj i fton të kthehen, t'i lan veset e kësia e t'i afrohen dashurisë e përshpirtërisë që ai po predikon. E pastaj Jezusi fillon të tras pranë vetes disa njerëz që t'i shkojnë pas kudo e të ndjekin krejtësisht, janë apostujt. Në unëzillin e sotën flitet vetëm për 4 prej tyre. Gjithmonë më ka bërë përshtypje një shprehje një dokumentit kishtar, pastores Dabovobis, që thot, kemi besimin e patundur se nuk do të mungojnë kur krejtësisht në kishë shërbestar të shenjt, edhe nëse në vendet të ndryshme të botës verifikohet një rënje numrit të klerikve, gjithsesi veprimi atit që i ngjall thirrjet nuk do të mungoj kur në kishë. Gjithmonë do të ketë njerëz që do të ndjekin Krishtin me bujarinë e zemrës, e Jezusi ka filluar pikrisht me këto apostuj, këto 4 apostuj, e sa bukur është të dim se Zoti gjithmonë do të thras çdo i thirrur me qeltërsinë e zemrës, me gjitha mungesat që ka, është shenjë pranisë së Zotit, jo vetëm shenjë pranisë, por shenjë dashurisë së Zotit për popullin e tij. Çdo meshtar që shugurohet, çdo i kushtuar që bën kurset e përjetshme apo e kushtuar, është shenjë dashurisë së Zotit për popullin e tij, që vazhdon të thras për shëlbimin e vet personit, por edhe për bekimin e popullit të tij e për kujdesjen shpirtëror ndaj popullit. Gjëja e parë që duhet kuptojmë është se në përzgjedhjen e njerëzve vetë Jezusi nuk ka kritere të botës. Ai shkon e zgjedh njerëz shumë të thjeshtë. Simon Pietri, Andreu, Jakobi dhe Gjoni ishin peshkatar. Në ato zona peshkimi ishte një zanat të jetë i zakonshëm për të siguru jetesën. Kriteri i Jezusit ka një qëllim, të tregoj se nuk është aftësia e tyre ajo që do ta çojë përpara kishën, por hiri hyjnor, që vepron gjithnjë kur gjen zemrat gatshme të lejojnë të veprojë. Madje kisha duhet të ketë shumë kujdes që të mos tundohet të predikojë gjatë tjetër përveç se forcës hirit të hyjit. Duhet të ruhet kur tundohet të mbështetet mbi forca të tjera përveç se në forcën e kryqit Krishtit. Sikur se e thot Shën Pali, sot shumë bukur në letrën e tij të parë të drejtuar Korintasve, Krishti më dërgoi të predikoj Ungjillin, madje ta predikoj jo me detyrë fjalë, që të mos i humb fuqia e kryqit Krishtit. Kjo forcë e mban kishën asgjë tjetër. Gjithnjë hyj ka mjetet brishta për të përhapur fjalën e tij. Patriarch, profet, nuk ishin njerëz kush e di se sa të veçantë për nga aftësitë njerëzore, por Zoti kishte zgjedhur pikërisht ata për të çunë vend planet e tij shëlbimpruese. Mjafton fakti që lirisht ata ishin hap hirit të hyjit. Shumica shenjtërve ishin tepër të thjesht, për më tepër ata vetë shpreshin se ishin mëkatarë të brisht përballë misioneve të ndryshme që Zoti u besonte. Për shembull, shenjtja Bernadette Soubirous, asaj që kur ishte 14 vjeçare u shfaqzoja në Lurdë të Francës në shekullin e 19, nga që ishte vetëdijshme për paditurinë që e karakterizonte, thoshte pa ngurrim: nëse virgjëra shenjt më ka zgjedhur mua, është nga që unë isha më e paditura. Sikur të kishte gjetur ndonjë tjetër edhe më të paditur se mua, Zoja do të kishte zgjedhur atë. Ishte kaq e bindur për pa denjësinë e saj, saqë kur pa dëgjuar një herë se në treg kishin filluar të shisnin disa foto të saj për 10 cindarka, gati si instinktivisht, kur tashmë ishte morgesh, i erdhi thoshte 10 cindarka, po, kaq vlejun. Pra njerëz që janë vetëdijshëm për padrejtinë e tyre, por kanë qeltërsinë e zemrës, duan të ndjekin Jezusin. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë është se Jezusi i thret apostujt që të lënë gjithçka, që të shkojnë pas tij, i thret që të lënë rrjetat, mjetin e punës, mjetin e jetesë, sa bukur të dinë të besojnë në provaninë e tij,
ti beson dorë se ti, jo të logarisin gjithë shka. Pastaj dy apostujt e tjerë, Jezusi i fton që të ndjekin dhe unë gjithë i thot, ata aty për aty lanë lundrën dhe babën e shkuan pas ti. Jo vetëm që lanë lundrën, pra mjetin e jetesës, por edhe familjen. Njerëz që din të shkputen edhe nga lidhjet afektive, jo ti urrejnë, por ti lanë për një dashuri më të madhe, si që ndollë në martesë. Një i martuar nuk është se urren jetën e tij më parë me kur bashkohet në martesë me bashortin ose me bashortën, por për një dashuri më të madhe, shkputet nga ato për të filluar një jetë të re. E në atë lloj dashurie të re gjen kuptim e shkuara dhe ardhmja e çiftit. Edhe në këtë rast, edhe një person që i kushtohet Krishtit krejtësisht në dashurinë më të madhe për të, duke u shkputur nga mjetet e jetesë dhe nga familja, nga lidhjet afektive, pra gjen kuptim gjithçka e kaluara dhe e ardhmja e tij. Nganjëherë kemi tepër valixhe pas vetes, nganjëherë kemi tepër lidhje afektive pas vetes, sa që na pengojnë që ta ndjekim Krishtin me lirinë e zemrës kur ai na fton në misione të ndryshme. Por ta lutim Zotin që na dhurojë hirin, që ta duam atë mi çdo gjë, edhe bashkë me të të fusim zemrën tonë edhe dashurinë si duhet për mjetet e jetes e për lidhjet tona afektive. E janë i masmeje, e unë do t'ju bëj peshkatar njerëzish, u tha Jezus i atë ditë atyre peshkatar të thjesht, dhe na thot gjithve ne, të mos lidhemi tepër pra me asgjë e me askënd, përveç me Krishtin, dritën e popujve. Në Krishtin, pastaj do t'dim t'i duam vërtet si gjërat, ashtu edhe njerëzit. Thoshte Shën Francesku i Asizit, mos unë bështet tek njeriu, i duhet të vdes, mos unë bështet tek pema, i duhet të thahet, mos unë bështet tek muri, i duhet të shembet, mbështetur tek Zoti, e vetëm tek Zoti, ai mbetet përgjithmonë.